Nuk kemi një vajzë. Gjithmonë pëlqen lajmi që sjell unë. Pse? Po se këtë 5 vjeçare se solla unë, po munda. Meqet ka i dhën kuriozitet, vazhdoj. Po, është një vajzë shumë interesante dhe historia, edhe historia vërtet është e tillë. Shohim këtë vajzën e cila është 5 vjeçare, e cila është bërë edhe alpinistja më e re në moshë, e cila ka thyer edhe rekordet e mëpërparshme, emrin e ka Seren dhe sikurse thash, ka ngjitur majat më të larta të Britanisë në një rezultat apo në një kohë në më pak se 48 orë. Ajo ka marrë një sfidë të madhe së bashku me babain e saj. Faleminderit për donacionet, ë? Thank you for your donations. Ka nisur të jetë alpinistë që në moshën 3 vjeçare, i ka sfiduar të gjithë, i ka sfiduar të gjitha majet e maleve dhe mbi të gjitha në këtë rrugtim të cilin ka pasur në këtë ngjitje në këtë mal, që ka zgjatur për 48 orë, ajo ka ndihmuar edhe një zonjë e cila kishte pasur vështirësi, një alpiniste e cila kishte ndërmarrë dhe këtë rrugtim.